Lavjo, mëngjes Ola. Përshëndetje. Mëngjes Syri, pritarja e përcimit të së vërtetës. Faleminderit. E optimizmit e shpresës në këtë kohë kaq të vështirë, në këtë kohë më nxyr, kaq të pistë, të cilë nga një bandë e pistë që drejton sot pushtetin. A është e kaluar komunizmi në Shqipëri? Ky nuk di se çfarë është. Komunizmi ju shoft para se na mori jetën, na mori rinin. Por ky është më keq se kaq. Ky është një kryqëzim i komunizmit me lloj-lloj fliqësirash të kësaj bote të pështirë, dhe të gjitha këto transmetohen nga ky kryeministër i pa fe, i pa besë, i pa shpirt, katil në popullin dhe në vendin e vet. Mendoni një kryeministër normal i jetë në parlament dhe diskutoj, do të diskutoj mbështetur në një ligj. Ai nuk është jurist, por nëpërmjet qytetarëve ka fiksuar disa ligje. Për arsimin, për ekonominë, për policinë. A keni dëgjuar këtë njerëz të përmendin ndonjëherë ligj? Po. A keni dëgjuar ndonjëherë këtë njerëz të përmendin projekt, të përmendin rritje të punësimit? A keni dëgjuar këtë njerëz të flasin për jetën e njerëzve, për kurrazi? Shembulli më katil i këtij njeriu është kur ky merr një grup pensionistësh militant të deri në poshtërsi që e duar të kasin mbi pislloqët që ai nxjerr nga goja. Pra, është mërtme, është të mesu si duan ky me jetë njerëzish. Janë, jeni te për të bëndikon. Më kanë drejtën edhe me lën jetën të në ndorë tjetër dhe është qikë agresive, po. Se gjukojmë do të. Dakor, do të rej, faleminderit shumë. Faleminderit. Në gjesit trima, shikon e ftyrën e tavlan balës dhe edhe kuptonin që komunizmi është ulur këmbë kryq. Rof Trumpin, ato të Gim Rogozhinës, ja përshëndesim Gimit. Ndërkohë më gjesi, komunizmi është ullur këm kryqë, sepse bitë e komunizmit janë administratë qeveri, por posë u bë një revolucion që t'i zhduki. Dhe Flavio i thua e Andit marë njërës të mamë. Po pëse, nuk i themu për ditë. Po që të bëja Andi, edhe Andi... Live, është dhe Andi i shkreti, është... Pas ke narë kjo, nuk jemi ke shifemi në kafe shqetë. Nuk e njohim qenësurë. Nuk e njohim fatkesisht qenësurë. Jeni të mirë, së që thash komunizmi, këm kryqë.